Vazhdon të intensifikohet kriza e krijuar nga koronavirusi. Në shkallë globale numërohen tani mbi 247.000 të infektuar. Kalifornia vendos masa të forta për të penguar përhapjen e epidemisë. Guvernatori urdhëroi 40 milion banorë të shtetit të qëndrojnë në shtëpi për të mos lejuar infektime të reja. Guvernatori i New Yorkut urdhëron punëdhënësit të mbajnë në shtëpi punojësit, përveç se në rastet e personelit për shërbime jetike. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari. Unë jam Ardita Dunellari. Në këtë emision mund të ndiqni në Kosovë autoritetet njoftuan për një rast të ri të prekur me koronavirus, duke e quar në 22 numrin e përgjithshëm të infektuarve, ndërsa autoritetet urdhëruan ndërprerjen e punës në të gjitha institucionet shëndetësore private jashtë spitalore. Ndërkaq numri të prekurve me koronavirus në Maqedoninë e Veriut ka arritur në 70 vet, mbi 4.000 persona janë vendosur në vetë izolim dhe karantinë, por ka shqetësim se masat e imponuara nga autoritetet nuk zbatohen në tërësi. Do të ndjekim edhe situatën e koronavirusit në Shqipëri, si dhe zhvillimet e fundit politike në Kosovë. Numri i të vdekurve nga COVID-19 ka kaluar mbi 10.000 vet, ndërsa në shkallë globale janë konfirmuar mbi 247.000 të infektuar. Vende të ndryshme po shpejtojnë duke marrë masa drastike, me shpresën se ndalim qarkullimi, mbyllja mjediseve publike dhe imponimi masave të vetë izolimit do të vlejnë kohë për të përgatitur sistemet shëndetësore për një rritje drastike të numrit të pacientëve me koronavirus. Në Shtetet e Bashkuara, New Yorku ka marrë masa për të penguar përhapjen në komunitet. Guvernatori Andrew Cuomo dha një konferencë për shtyp para pak minutash, ku bëri thirrje që punëdhënësit t'i lënë punojësit në shtëpi me përjashtim të shërbimeve jetike për komunitetin. Dje Kalifornia urdhëroi të 40 milion banorët e këtij shteti të qëndrojnë në shtëpi për të shmangur përhapjen e epidemisë. Në shkallë botërore, Italia ka kaluar tashmë numrin e të vdekurve nga COVID-19 krahasuar me Kinën. Zyrtarët italianë kanë konfirmuar deri tani të paktën 3.405 të vdekur, ndërsa në Kinë numërohen 3.253 viktima nga COVID-19. Gjatë 2 ditëve të fundit, qyteti kinez Wuhan, ku identifikua për herë të parë virusi, nuk ka raportuar raste të reja infektimi. Mbi 30 raste të reja u konfirmuan në zonat të tjera të Kinës që nga dita e djeshme. Në Evropë, Franca dhe Gjermania po përpiqen të përgatiten për një rritje drastike të numrit të infektuarve. Spanja është këto ditë në vëmendje pasi është vendi evropian më i goditur nga epidemia pas Italisë. Mbi 18.000 vet janë të konfirmuar me virus, ndërsa kanë gjetur vdekje nga sëmundja të paktën 1.002 persona. Siç e tham, guvernatori i Kalifornisë Gavin Newsom urdhëroi të njëjtën 40 milion banorë të shtetit perëndimor, më i populluar i këtu në Shtetet e Bashkuara, të qëndrojnë në shtëpi si pjesë e luftës kundër sëmundjes. Zoti Newsom e lëshoi urdhrin pasi 19 veta kanë vdekur dhe 958 janë konfirmuar pozitiv nga virusi në Shtetin e Kalifornisë. Guvernatori Newsom tha se kufizimet në nivel shteti për çdo lëvizje jo të domosdoshme janë të nevojshme për të vënë në kontroll përhapjen e koronavirusit që kërcënon të mbingarkojë sistemin shëndetësor. Ai foli për banorët e Kalifornisë. Ata do të ngrihen në lartësinë e duhur, ashtu siç kanë bërë javët e fundit, për të mbrojtur veten e tyre, familjet e tyre dhe më gjerë komunitetet e tyre në shtetin tonë të mrekullueshëm, si edhe botën ku jetojmë. Më herët guvernatori kishte bërë parashikimin shqetësues se 56% e popullsisë së Kalifornisë mund të preket nga virusi gjatë 8 javëve të ardhshme. Vendimi për të urdhëruar qëndrimin brenda pasoi një tjetër urdhër për Los Angelesin, sipas së cilit mbylleshin të gjitha qendrat tregtare, dyqanet jo të domosdoshme dhe sheshet e lojrave. Zoti Newsom shpreu besimin se nevojat e qytetarëve do të plotësohen. Njerëzit vazhdojnë të marrin shërbimet jetike, vazhdojnë të shkojnë të blejnë ushqime, të ecin me qentë e tyre. Megjithatë, ata mbajnë distancën kur janë në rrugë. Ata janë në gjendje të marrin ilaçet. Urdhri e parashikon kryerjen e funksioneve domosdoshme.
Newsom i kërkoi Kongresit të enjten $1 miliard në fonde federale për të mbuluar kostot e pritshme që do të shkaktoheshin nga sëmundja. Të mërkurën, zoti Newsom i kishte shkruar presidentit Donald Trump për t'i kërkuar që një anije spitalore e marinës të dislokohet në një port të Los Angelesit për pacientët nga Kalifornia, numri të cilëve pritet të rritet. Presidenti Amerikan Donald Trump njoftoi dje se terapitë antivirale të përdorura për trajtimin e malarjes dhe ebolës janë në mes të ilaçeve që mund vjen në dispozicion, me shpresën se mund të ofrojnë kurim për personat e infektuar me COVID-19, por zyrtarët paralajmëruan se përdorimi në masë i këtyre ilaçeve është ende larg. Një ilaç që përdoret zakonisht për të trajtuar malarjen, një sëmundje transmetuar nga mushkonjet, është përmendur si opsion nga presidenti Trump për trajtimin e koronavirusit. Të njëjtën, ai tha se klorokina ose hidroksilklorina mund të jetë një trajtim i mundshëm premtues për virusin COVID-19. E mira e këtyre ilaçeve është se ato janë përdorur për një kohë të gjatë, kështu që ne e dimë që nëse gjërat nuk shkojnë sipas planit, ato nuk do të vrasin askënd. Muajin e kaluar, një ekspert francez i sëmundjeve infektive mbështeti idenë e përdorimit të klorokinës për të trajtuar pacientët me COVID-19 duke u bazuar në një studim të fundit kinez. Rezultatet fillestare janë premtuese, tha David Gordler, një ish zyrtar mjekësor i Agjencisë Amerikane të Ushqimit dhe Ilaçeve. Edhe pse ne me të vërtet nuk e kuptojmë mekanizmin e veprimit, kombinimi i plakenilit ose hidroklorokinës me azitromicinën po tregon rezultate premtuese. Edhe ilaçi për trajtimin e ebolës, remdesivir, u përmend nga presidenti Trump si një mundësi tjetër trajtimi, duke theksuar se administrata e tij po heq barrierat për të përfunduar sa më shpejt këto lloje trajtimi. Por komisioneri i Agjencisë Amerikane të Ushqimit dhe Ilaçeve, Stephen Hahn, theksoi se nevojiten prova të mëtejshme. Ne duam ta bëjmë këtë në mjediset e një prove klinike. Duhet një provë klinike e madhe, pragmatike, për të mbledhur informacionet e nevojshme dhe për t'ju përgjigjur pyetjeve të rëndësishme mbi përdorimin e tyre. Të njëjtën, presidenti Trump zhvilloi një videokonferencë nga selia qendrore e Agjencisë së Menaxhimit të Emergjencave me guvernatorët e shteteve. Të 50 shtetet amerikane kanë konfirmuar raste me koronavirus dhe disa prej tyre po përballen me një krizë të paparë të shëndetit publik. Amerikanë për sëmundjet infektive, Anthony Fauci, thotë se Shtetet e Bashkuara janë ende në fazën e përshkallëzimit të koronavirusit. Dr. Fauci i bëri komentet në një intervistë me shefin ekzekutiv të kompanisë Facebook, Mark Zuckerberg. Dr. Anthony Fauci, i cili njihet si eksperti kryesor i vendit për sëmundjet ngjitse, është marrë në të kaluarën me terapitë dhe vaksinën për sidën, si dhe me epidemi të tjera. Ai është aktualisht antar i grupit të punës të ngritur nga Shtëpia e Bardhë për frenimin e koronavirusit. Se sa kohë do të duhet për një kthes në çështjen e koronavirusit, kjo do të varet shumë nga suksesi që do të kemi në frenimin dhe zbutjen e përhapjes së tij, tha ai në një bisedë me kreun e kompanisë Facebook, Mark Zuckerberg. Nëse virusi lejohet të përhapet i papenguar, do të shohim se piku i tij do të jetë tepër i lartë, i cili më pas do të fillojë zbritjen, tha Dr. Fauci. Ai tha se e gjithë kjo nuk do të jetë e lehtë për shoqërinë, por nëse frenimi dhe zbutja bëhet me sukses, minimumi koronavirusit do të zgjasë disa javë. Dr. Fauci tha se të rinjt vërtet preken më pak, por kanë përgjegjësi për të mos e përhapur sëmundjen tek të tjerët. Ata që janë të rinj mendojnë se janë disi të paprekshëm. Edhe unë sigurisht që ashtu ndihesha kur isha shumë i ri. Vërtet mund të jeti paprekshëm për disa gjëra, por edhe pse ka më pak gjasa të sëmurë të rënd, çdo i ri ka përgjegjësi jo vetëm për veten, por për shoqërinë në përgjithësi, veçanërisht për ata njerëz që janë të ekspozuar. Dr. Fauci foli edhe për ndikimin e motit në frenimin e koronavirusit. Në përgjithësi, sëmundjet që prekin rrugët e frymëmarrjes si gripi dhe viruset e të ftohtit të zakonshëm kanë prirjen të përhapen më mirë në mot të ftohtë dhe të thatë. Kur vjen moti i ngrohtë dhe i lagësht, njerëzit dalin jashtë, nuk rrin brenda. Dhe viruset në përgjithësi e pëlqejnë motin e ftohtë të thatë, sesa të ngrohtin. Ky është fakt. Në rastin e tanishëm, meqense ky është një virus fare i ri, ne nuk kemi një ide nëse ai do të ndjekë të njëjtin model.
tha Dr. Fauci. Për shumicën e njerëzve, koronavirusi i ri shkakton vetëm simptoma të buta si ethe dhe koll. Tek disa veçanërisht të moshuarit dhe njerëzit me probleme shëndetësore mund të shkaktojë sëmundje më të rënda si pneumoni. Kryetari i Komisionit të Inteligjencës në Senatin Amerikan Richard Burr, një republikan që përfaqëson shtetin e Karolinës së Veriut, shiti më shumë se $1.7 milion aksione pak para rënies së bursës në muajin shkurt mes shqetësimeve për epideminë e koronavirusit. Senatori i Karolinës Veriut nuk ishte ligjvënësi i vetëm që shiti aksione pak para rënies madhe të bursës për shkak të epidemisë globale. Të dhënat e Senatit tregojnë se senatori Burr dhe e tij shitën 600.000 deri në $1.7 milion aksione përmes më shumë se 30 transaksioneve të veçanta në fund të janarit dhe në mes të shkurtit, pak para se të fillonte rënja e bursës, kur zyrtarët qeveritar të shëndetësisë filluan të lëshonin paralajmërime të repta për efektet e virusit. Disa prej aksioneve ishin në kompani hotelesh. Shitjet e aksioneve u raportuan për herë të parë nga ProPublica dhe Qendra për Politikë të Përgjegjshme. Sipas një regjistrimi të siguruar nga radioja NPR, shumica e shitjeve u bën më 13 shkurt, pak para se senatori Burr të mbante një fjalim në Karolinën e Veriut, në të cilën ai parashtroi pasoja të rënda nga virusi, përfshi mbylljen e shkollave dhe ndërprerjen e udhëtimeve. Senatori Burr i tha një audiencë të vogël në Karolinën e Veriut se virusi ishte shumë më agresiv në transmetim se sa gjithçka që është parë në historinë e kohëve të fundit dhe ndoshta më shumë i ngjashëm me pandeminë e vitit 1918. Deklaratat e senatorit ishin shumë të forta nga ato që ai kishte bërë publikisht dhe erdhën ndërsa presidenti Trump ishte ende duke minimizuar ashpërsinë e koronavirusit. Nuk ka asnjë shenjë se senatori Burr kishte ndonjë informacion të brendshëm ndërsa shiti aksionet dhe nxori paralajmërimet private. Sipas një personi që ka njohuri mbi këtë çështje, Komisioni i Inteligjencës në Senat nuk mbajti asnjë seancë informuese mbi pandeminë javën kur u shitën shumica e aksioneve. Senatori Burr tha në Twitter dje se amerikanët tashmë po paralajmëroheshin për efektet e virusit kur ai mbajti fjalimin para shoqatës shtetërore të Karolinës së Veriut. Senatori i Karolinës së Veriut nuk ishte ligjvënësi i vetëm që shiti aksione pak para rënies së madhe të bursës për shkak të pandemisë globale. Senatoria e Georgias, Kelly Loeffler, një senatore e re që shpreson për të rizgjedhur këtë vit, shite aksione me vlerë qindra mijëra dollar në fund të janarit, pasi senatorët filluan të marrin informacione me virusin, gjithashtu sipas të dhënave të Senatit. Presidenti dhe administrata e tij po bën një punë të shkëlqyer për t'i mbajtur amerikanët të shëndetshëm dhe të sigurt, tha senatoria, me 27 shkurt. Daily Beast raporton se senatoria Loeffler i shiti aksionet në fund të janarit. Senatoria është martuar me Jeffrey Spercher, kryetar dhe drejtor ekzekutiv i Intercontinental Exchange, kompania që ka në pronësi bursën e New Yorkut. Zëri Amerikës njofton se është identifikuar rasti i parë me koronavirus në radhë e personelit të agjencisë. Punojësi ishte për herë të fundit në ndërtesë më 11 mars, kur filloi të shfaqte probleme shëndetësore, u largua menjëherë nga ndërtesa dhe shkoi të bënte analizat. Mësojmë që kolegu ynë është në gjendje të mirë, është i izoluar për mos lejuar përhapjen e sëmundjes dhe sapo u mësua se ishte i sëmur, udhëheqja e agjencisë reagoi me shpejtësi duke marrë masat e nevojshme që para se të konfirmojë diagnoza. Ndërkohë që shumë operacionet qeverisë federale janë pezulluar ose po kryen jashtë zyrave përmes internetit, Zëri i Amerikës ka vazhduar transmetimet në këto kohë të vështira dhe të pasigurta. Lidhja Demokratike e Kosovës dorëzoi sot në Parlamentin e Kosovës mocionin për rrëzimin e qeverisë së kryeministrit Albin Kurti. Kjo nismë pasoi shkarkimin e ministrit të Brendshëm nga radhët e Lidhjes Demokratike Agim Veliu nga ana e kryeministrit Kurti dhe, siç është thënë, mosheqjen e tarifave ndaj mallrave serbe. Nisma që u mbështet nga një pjesë e opozitës nxiti shumë reagime, me që u hodh në një periudhë kur Kosova përballet me koronavirusin, më ose njofton korrespondenti Leonat Sheu.
Lidhja Demokratike e Kosovës pritet të dorëzojë nënshkrimet për thirrjen e një seance të parlamentit për të miratuar mocionin e saj për rrëzimin e qeverisë së kryeministit Albin Kurti. Kërkesa e Lidhjes Demokratike, që është pjesë e koalicionit qeverisës, pason shkarkimin e ministrit të brendshëm nga radhët e saj Agim Veliu nga ana e kryeministit Albin Kurti dhe siç është thënë mosheqjen e tarifave ndaj mallrave serbe. Sipas kushtet me propozimin e 1/3 së deputetëve të parlamentit dhe vihet në rendin e ditës së parlamentit jo më vonë se 5 ditë e as më herët se 2 ditë nga data e parashtrimit të tij. Më herët gjatë ditës kryetari i Lidhjes Demokratike Isa Mustafa i bëri thirrje kryeministit të anuloj vendimin për shkarkimin e ministrit të brendshëm për të shmangur rrëzimin e qeverisë. Në një postim në llogarinë e tij në Facebook, zoti Mustafa shkruan se më 16 mars duke theksuar se nuk duhet rrezikuar partneritetin me Shtetet e Bashkuara dhe se duhet hequr tarifat. Në letër ai kishte paralajmëruar që nëse nuk hiqen tarifat gjatë kësaj jave, më njëherë pasi të kaloj situata emergjente me virusin, Lidhja Demokratike do të detyrohet të dalë nga koalicioni, sepse nuk dëshiron të jetë bashkëpërgjegjëse për prishjen e marrëdhënieve me aleatin kryesor të Kosovës. Zoti Mustafa tha se pret edhe sot që zoti Kurti të heqë tarifat, të anuloj vendimin për shkarkimin e ministrit Veliu dhe të kërkoj falje Lidhjes Demokratike, duke paralajmëruar që nëse këto gjëra ndodhin, do të hiqet dorë nga mocioni. Nisma për mocionin e mosbesimit për qeverinë u holl të mërkurën pak orë pasi që zoti Kurti shkarkoi ministrin e brendshëm Agim Veliu për shkak të mospajtimeve rreth shpalljes apo jo të gjendjes së jashtëzakonshme, të cilën po e kërkon presidenti Hashim Thaçi, por pa pajtimin e kryeministrit. Kryeministri Kurti tha se do të presë të shohë veprimet e Lidhjes Demokratike para se të komentojë nismën e saj. Mocioni për rrëzimin e qeverisë deri tash është përkrahur nga dy partitë opozitare, Aleanca për Armërinë e Kosovës dhe Nisma Socialdemokrate, ndërkaq Partia Demokratike, që është subjekti më i madh opozitar, ende nuk ka marrë vendim për një gjë të tillë. Nisma e Lidhjes Demokratike u kritikua nga vëzhgues, analistë e organizata jo qeveritare që e shohin atë si zhvillim i dëmshëm në kohë pandemie. Të njëjtën mbrëma qytetarët protestuan duke bërë zhurmë me çelësa, të nxjerrë, tigan nëpër balkonet e tyre në shenjë pakënaqësie me zhvillimet politike në vend. Një protestë e tillë është paralajmëruar edhe për sonte. Qeveria e koalicionit ndërmjet lëvizjes vetëvendosje dhe Lidhjes Demokratike është formuar në fillim të muajit shkurt dhe është gjetur në ndryshni për të hequr tarifa ndaj mallrave serbe që u vendosën në nëntorit të vitit 2018, duke quar në pezullimin e bisedimeve për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë. Lidhja Demokratike nuk është pajtuar me qendrimin e kryeministit Kurti për heqjen e kushtuar të tarifave, duke kërkuar që ato të hiqen tërësisht sipas kërkesës së Shteteve të Bashkuara, të cilat tashmë kanë pezulluar programe dhe ka paralajmëruar sankcione të tjera nëse kjo nuk ndodh. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë. Në Shqipëri shkojnë në 70 numri të prekurve nga COVID-19. Autoritetet e shëndetësisë njoftuan se janë 35 të shtruar në spitalin infektiv. Mjekët përgjigjen edhe se pas kaq pak testesh për COVID-19 në Shqipëri, pritet të ketë raste të reja. Korrespondenti Liriana Golli njofton nga Tirana. Autoritetet shëndetësore njoftuan sot edhe për 6 raste e shtesë nga 35 teste të reja me COVID-19, duke rritur numrin e të prekurve në 70 nga 64 dje midis 730 testeve gjithsej. 2 persona kanë humbur jetën, qysh nga fillimi i kësaj situate. Deri në këtë momente, në Shqipëri janë të testuar 732 raste të dyshuar dhe numri i atyre që janë të konfirmuar në total sot ka mbritur në shifrën 70. Në Tiranë janë 50 qytetarë, në Durrës janë 5, në Lushnjë 2, në Elbasan 2, në Fier 7, në Rogozhin 2 dhe në Kavaj po 2 qytetarë. Në spitalin infektiv, numri të shtruarve me COVID-19 shkoi në 35 pacient. 3 pacient janë në terapi intensive pa intubim dhe në të njëjtën gjendje klinike, ndërsa pjesa tjetër e të shtruarve në pavione janë në gjendje të qëndrueshme. Doktori i njohur shqiptar infeksionist Plum Pipero tha për Zërin e Amerikës nga mjediset e brendshme të spitalit infektiv se këshillat e autoriteteve shëndetësore dhe atyre shtetërore janë të sakta dhe po ndiqen për herë e më shumë përpikmëri nga qytetarët. Ne aktualisht ndodhemi në fillim të javës 2 të kësaj epidemie në vendin tonë dhe në opinionin tim
qoftë numri i rasteve, qoftë numri atyre që janë pozitiv, qoftë numri i testeve, ka shkuar në mënyrë proporcionale me, do thosha, fillimin e kësaj epidemie. Duhet të flas për spitalin tonë, për atë që është në balë të situatës aktualisht për spitalin infektiv. Natyrisht neve kemi tampon mjaftueshëm, kemi mjaftueshëm për momentin edhe veshjet natyrisht duhen të tjera në vijim të ecurisë apo në raport me ecurinë e epidemisë, ndërkohë që tamponët që marrim neve analizohen në Institutin e Shëndetit Publik. Shqipëria ka bërë deri tani mbi 730 teste për COVID-19 dhe 70 persona kanë dalë të prekur. Autoritetet po bëjnë thirrje qytetarëve të mos dalin nga shtëpit, as si këmbësor dhe as si shofer, në mënyrë që të ndërpritet përcjellja e virusit përmes kontakteve njerëzore. Në Shqipëri po vijojmë me testimin e rasteve të dyshuara si një element shumë i rëndësishëm për ndërprerjen e zinxhirit të transmetimit. Por, për të siguruar suksesin e ndërprerjes së zinxhirit të transmetimit, qytetarët kanë një rol thelbësor. Nuk mund të ndërpritet zinxhiri i transmetimit nëse qytetarët nuk do të bashkëpunojnë ngushtësisht. Por pse po bëhen kaq pak teste për COVID-19 krahasuar me shtete të tjera? Pyetën doktor Piperon, një pyetje që e bën shumë kush këto ditë kur dëgjon për mira teste në shtete të tjera. Doktor Pipero thotë se krahasuar me vendet fqinje, Shqipëria ka bërë mjaftueshëm teste për të izoluar infeksionin. Ai theksoi se tani në mesin e pandemisë është më e ngutshme të identifikojnë shpejt personat e infektuar se sa të bëhen teste për depistim që do të vlenin vetëm për statistikë. Në këtë periudhë është më e rëndësishme të ndjekim personat e kontaktit dhe të ndërpresim zinxhirin e mëtejshëm të epidemisë, se sa të bëjmë një testim masiv për të shikuar sa është masa e dëmit. Duhet të keni në konsiderat që 90% e personave të cilët bien në kontakt me virusin nuk shfaqin apo nuk kanë manifestime klinike, ndërkohë që dhe specialistët shohim ende vetëm majën e asaj që ne kam konsideruar si një iceberg, dhe në opinionin ton numri i rasteve të prekura, pavarësisht se janë identifikuar apo jo, është disa herë më i madh se sa numri i rasteve të konfirmuara. Gjithsesi, në të gjitha rastet vlen masat, do të thosha, shtrënguese apo drastike e jo ekstreme të qeverisë dhe respektimi i këshillave që japin specialistët nga të gjithë qytetarët për të minimizuar dëmet e epidemisë. Në Shqipëri është ndalur gjatë gjithë ditës qarkullimi rrugor dhe ai i këmbësorëve përveç 4 orë në fillim të ditës dhe 2 orë në fillim të mbrëmjes. Portet detare dhe ajrore janë mbyllur, po ashtu si dhe pikat kufitare toksore me vendet fqinje. Po ashtu sistemi arsimor është ndalur tek mësimet online, ndërsa policia dhe ushtria nuk lejojnë qytetarët të dalin në sheshe dhe parqe, në qendra apo periferi, përveç se për pak minuta blerje ilaçe dhe ushqime në shitoret sa më pranë banesave. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë. Kalojmë me ditarin në Kosovë, ku autoritetet njoftuan për një rast të ri të prekur me koronavirus, duke e quar në 22 numrin e përgjithshëm të infektuarve deri tani. Ministria e Shëndetësisë njoftoi ndërkaq për masa të reja në parandalimin e përhapjes së virusit, duke urdhëruar ndërprerjen e punës në të gjitha institucionet shëndetësore private jashtë spitalore në gjithë territorin, sjell Hosi korespondentja Edlira Blaca. Autoritetet në Kosovë njoftuan për një rast të ri të infektimit me koronavirus, duke e quar në 22 numrin e përgjithshëm të prekurve. Sipas Institutit të Shëndetit Publik, i infektuari është një familjari të prekurve nga COVID-19 nga qyteti Malishevës, rreth 45 kilometra larg Prishtinës. Instituti i Shëndetit Publik u shpreh i shqetësuar të premten për shkak të lëvizjeve të shumta dhe grumbullimeve, qoftë gazetarëve apo qytetarëve në përgjithësi në tubime, parqe dhe vende të hapura, duke tërhequr vërejtjen se të tilllat mund të rrezikojnë përhapjen e virusit. Ministria e Shëndetësisë urdhëroi ndërprerjen e punës në të gjitha institucionet shëndetësore private jashtë spitalore në të gjithë territorin e Kosovës, si dhe ambulancat stomatologjike dhe ambulancat e terapisë fizikale dhe mjekësisë fizikale. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi tha të premten se Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike është duke menaxhuar gjendjen dhe duke kufizuar përhapjen e virusit COVID-19. Ai vlerësoi se policia është duke kryer me përpikri punën e vet dhe duke ruajtur rendin dhe qetësinë publike, ndërsa nënvizoi se Forca e Sigurisë së Kosovës është në gjendje gatishmërie me të gjitha kapacitetet e veta mjekësore dhe logjistike për të ndihmuar në tejkalimin e rrethanave të krijuara. Por ai hoqi vëmendjen se roli kryesor tani u mbetet qytetarëve që duhet t'u përmbahen udhëzimeve gjatë këtyre ditëve.
Ai tha se shteti është përgatitur dhe po punon që të shtojë kapacitetet mjekësore, ta ruaj furnizimin me ushqime dhe materiale sanitare, të ndërmarrë masa dhe t'i ruaj punëtorët dhe bizneset që duhet të ndihmohen me politika lehtësuese në muajt e ardhshëm. Ministria e Infrastrukturës tha se gjatë ditës pritet kthimi organizuar i mbi 150 qytetarëve që kishin mbetur jashtë Kosovës, të cilët do të vendosen në karantinë 14 ditëshe në konviktet e studentëve në Prishtinë që janë shndruar në qendër të pritjes dhe izolimit. Që nga e premtja kur janë regjistruar rastet e para të prekurve me koronavirus, qeveria ka marrë masa të shtuara për të parandaluar zgjerimin e tij, ndërsa institucionet u përfshin në debate politike rreth kërkesës së presidentit të Kosovës për të deklaruar gjendjen e jashtëzakonshme, një kërkesë që nuk u mbështet nga kryeministri Albin Kurti, qeveria e të cilit ka deklaruar ditë më parë gjendje emergjente për shëndetin publik. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë. Numri të prekurve me koronavirus në Maqedoninë e Veriut ka shkuar në 70 vet, në Shkup janë 34, ndërsa në Dibër 30 persona. Ministri i Shëndetësisë njoftoi se 19 raste të reja kanë rezultuar pozitiv, të gjithë pacientët janë në gjendje të qëndrueshme, përveç një gruaje nga Dibra e cila është rënduar dhe po mbahet me aparatet frymëmarrjes. Autoritetet shëndetësore njoftojnë se kanë bërë rreth 900 teste, ndërkohë mbi 4000 persona janë vendosur në vetë izolim dhe karantinë, por ato shqetësohen se masat e imponuara nga autoritetet qeveritare nuk po zbatohen në tërësi. Shpërthimi i koronavirusit ka goditur një prej traditave studentore këtu në Shtetet e Bashkuara, pushimet pranverore që ndodhin gjatë marsit. Disa studentë të cilët nuk hoqën dorë prej planeve për të shkuar në plazh gjatë kësaj periudhe, u përballën me kufizime të forta që i dhanë fund praktikisht çdo mundësie për t'u argëtuar. Nëse më zë koronavirusi më zë, kjo nuk do të më ndalë mua që të argëtohem. Pas disa muaj planifikime, pushimet pranverore për studentët që kishin shkuar në Miami Beach u ndërpren në mes për shkak të mbylljes së plazheve publike. Autoritetet e qytetit vendosën gjithashtu të kufizojnë grumbullimet e njerëzve, si dhe të mbyllin bare e restorante mes frikës në rritje për përhapjet koronavirusit. Më prishi pushimet. Çfarë ka këtu për të bërë përveç se të shkosh në plazh apo në restorant? Ata po i mbyllin të gjitha, po e shkatrojnë fare. Mendoj Ekspertët e shëndetit publik thonë se ata që festojnë në vendet e njohura për pushimet të këtij sezoni nuk paraqesin vetëm rrezik për njëri tjetrin. Ata rrezikojnë ta bartin virusin në qytetet ku jetojnë. Unfortunately, the situation is such that they have likely been exposed to COVID-19. Fatkeqësisht ka të ngjarë që ata të jenë të ekspozuar ndaj COVID-19. Kur të kthehen në shtëpitë e prindërve apo gjyshërve të tyre, ata duhet të izolohen për të paktën 14 ditë. Ata ndjen të paprekshëm, por problemi është se janë bartës e rrezikojnë ta përcjellin virusin. But the problem is that they are carriers and they are vectors at this point. Por kjo që sipas profesoresh Borzokovskit, do të jetë vështirë për shumë të rinj, të cilët ndërkohë janë të zhgënjur që u duhet të kthehen tek familjet e tyre dhe jo në kampuset universitare, ndërsa shumica kanë nisur të zhvillojnë leksionet në internet. Part of the population is the least likely to get their flu shot. Kjo pjesë e popullsisë ka më pak gjasa të jetë vaksinuar kundër gripit apo të vendosë rripat e sigurisë. Ka shumë të ngjarë që ata të abuzojnë me alkoolin e të përfshihen në akte të rrezikshme. Pra, përbëjnë një pjesë të vështirë të popullatës për të trajtuar në rast krize. Duket se zbatimi i rregullave të reja mund të jetë veçanërisht prerje të befte dramatike të pushimeve të shumë pritura pranverore. Këto ishin materialet që ne përgatitëm për ditarin e sotëm. Mund ta ndiqni këtë ditar drejt për drejt në faqen zëriamerikës.com, ashtu edhe në Facebook. Ne do të takohemi përsëri nesër, deri atëherë ju urojmë mbi të gjitha shëndet. Natën e mirë.